Queen YouTuber, Queen Gamer, I'm here with Gamecast TV, and I'm here with you to play GTA 5. Po para se mi janis GTA 5, e kini po edhe vet në titull. Më pëlqej me marqet Golf Trash, edhe me pym pirat, edhe me bo në i gjirë me to. Po para se mi bo që të sende, dhe shta mi thonë, fam deri shumë që më përkroni, edhe që tash është e para herë që për ju lypi lajka. Hadi të shyrim së lajka, mundem mi marë në qëtë video. Nuk du me qitë cifra aty, po veç po kom qef me këshyr se shumica për juve veçin e këshyr video dhe del nuk bën like, un po kom qef me bo like edhe ju që më kini në Facebook ju kisha lut me bo share, këshyrim sam a mund me bo 30 share në këtë video që këtu jena në GTA 5 si që shëndini offline jom. E kom gëtan me moca, e kom qitë kohen pe eki pa uz zdi sa me ndresh mas mirë, mu ka do kështu qërë muj me zdrit ma shumë me po 5 bas dite, po që shke kjo teca boj mas mirë i mu kon qështu qërë 3 i dite se prekim pa uz edhe dona me marë me një herë Ghost Trashin edhe dona me këqyrë kështu në first person pse ma kjeb që to të portokalt Ghost Trashin i portokalt në gjyra ma e keqe që e urej ma shumë t'jo që kjo në qyrë si të se du veç këqyrë një Ghost Trashin ko ka GTI felnet i paska qëri gumat qësh i paska shumë të hodha profili i hollë mranda e paska si një DVD tona e qyrim kur hi mranda qyrim që kena pi muzikës në to motors garaj dy base i kem subwoofera kena një equalizer po hi mranda qyrë sa jem ledh njerëzit qëtu që me më qyrë mu mos jep që ku po shiet besëmi në atë kohë kur një në kohë në Golf Trash-a në mod edhe Golf 2-sha krejt shumica 90% për ty në e ka pas e kanë pas si kastofoni me DVD që del kjo po më pëlqen shumë që kënë Golf Trash njerëzit jo ndalë po na po dalë po e këshyri me dhe njerë e kështu për i lërgit shumë i mirë para më ndohë Golf Trash por të kalt nga më nështë u zdi që po këshyrin të këta njerëzit nuk dija mi qu që ta shkava, a mos mi qua, që ka mi u bo këtime, që vajnoni, që mi u bo që po him që tu në Golf Trash pe testojmë opa, qere Golf Trash i dritat s'po bojmë i lez, di pse pa testojmë që shumë ja që u rusnem mirë ti me para Andreja ta testojmë që shoshtë me për kodra kjo ka i forciratën që shtu që edhe i pas ka amortizerat koni që ta është i forë që shtu që po në anashtë ta mundëm edhe me ndrejqë këto po që e pja ndrojmë felnet me njëherë do në me ndrejqë këto që shto du mja qitë shto pirin të fil në gjyren duhet mja ndru në qështë që është duhet në gjyrën motori upgrade në 4 hood auspuhat spiqet brake race transmission mirë ja race transmission qëtash qa mi qit paint pohim primary color chrome aaa Golf Trash chrome ej shumë i mira qërni chrome-in classic black carbon qërni sa mirë po del easy veç chrome i ke fill na munde me shku kështu metalik edhe gold brush gold Golf Trash gold i vizlum, aluminium gold, s'pon pëlqen, s'asht diqka Golf Trash
Mekun, Gold, Kromike, Film, Čekjor, Podarim, Črni Golf Trešin, Great Očevisti, ak širi motori, nekam reći, nećeš. Paskan si već si foto o tim motor. Golf Treši, taman dili, si kuškušim piknik, što? Večeri, ne se pijam šebim, što? Čer voloni ekstra, ekstra voloni i delja ti, ha! Čvar fure. Čeri paska će ta dižoma popora, će ta spumu i mi bozi. Ne ona play text, enjoy song. Mundem ja što zonin. Rotulimen minut. E, ta šnuk diće i kvina bo. Već kurkena me provu. Da obate Game Cost TV si ja čitem. Nice. Čak je na tjetar. Do nam je andručet njžir. Poveći do nam je me škupih ti vendit. Kuku. Kaj povizloni. Dili ćeš pobijen toki povizlon. Već još ti pukur, a? Šumoš ti pukur, ti Golf Trash i on, ni Los Santos. Hajde pokušurim nas sam umet me hec, će ki Golf Trash. Na or. Čarani večet fotografiji. Krom. 40 km na or. Baš pe frim. Golfin pokčirim sa po F. Ničinčne kopke, dot me F dičin. Po sko šon sam već unan ke trug dičin sa. Nisi ne pa zlet nor, nisi ne... Nisi ne pa... Staš gov diši jem, škon će kaći. Nisi ne 30 km nor po... Da erdem na aeroport. Pa se naorim na aeroport. Pjandrojim što në gjyra. To na me bo diqka ekstra qëtash. Lowrider. Këto felen që... Spun pëlqejmë dhe hajnë end. Edhe këto krong mirë mundin më konë. Që shtu i ka dve ta pi fabrike që si felne kanë Golf Trash-a i nëse ka pos dikush ose nëse ka dikush Golf Trash shumica i ka që si felneve uuu qëto ku kanë film qëto du mja lon GTI Golf Trash Golf Dry GTI 2 km në orë të ndajt në vend për fruj mjerë. Duhesh me... Se vlad dritat s'po miles ti. Qa shtu? Tash do na me bo taman këtu në këthes. Një gjiro me to kështu. Por shet bol, po i mirë koga. I miro. Tash një qinor, e tash duhet me këshirë sa mundu me qinu. Një qin i zet. A, dhe 150 në kape, më supedat. Kape. Qine 150 në kapi, 150 në 2 km në. Si unë këto reale që shkojnë dyqi, veç qërëni që shudal kukula, krom. Felne, po tash përbojmë krejt zi. Game Cost TV me në gjyre, shajzi, qërëni veçarë në gjyre. Primari, bëne kromës të nashe dikush. Nuk di që ka ju kishë pëlqy juve që farë në gjyre. Veç më smekon farë në gjyreve të dhesta. Mu i zi po pëlqen të majnë Golf Trash standard kër është i zi. Ta shëndreqem, ja qitem edhe qëto se mu paskan thuj që to gjoma zi. Golf Trash standard që i kini po gjithë ditë në rrugë që e shini o që kjo. Nuk o standard veç që si në gjyreve, që kjo është pak ma ekstra. Edhe ta bat Game Cost TV. Qërën e qëtu që akum zbuduje, me Golf Trash e marrë këtu.
Črni trenin, kuka bondeš je, nure. Črni treni tjetar. Se? Švar gličio kjo. Ku. Čku maš ty ti gov trešin. Ej, tren. Mica Bogolfit. Cucu ce mica Bogolfit treni, ei, ce mica Bogolfit. Mama re. Mama se dut. Men dreștaș. Ce tu dona, ce tu ur dona micit dona episodin tjetër në Sedoni, micit njerëzit sa ma shumë edhe me pryt, a sa një 200 vet milion edhe me këqira mume me qa i bën treni që i bon njerëzve. Erda këtu në katun, qërë ma një fermën, ferma jeme, edhe gov treshi, qërë. Qërë një këta kusherit e mi të punu, pse, ej, që e një të punu, ishtu që me gov tresh, lem një në krejt, krejt ja u kry punën, ishtë me cilë dhjë, o, faqët shkela, o, tezen, faqët shkela, ku doja, doja, se e mora patentin, që që ka dojë, s'tu dojë? O, që ka dojë, s'ajmë mora patentin, mosu tut. Mosu tut mi. Që dojë, dojë, që dojë? Dojë, penzir lejnë. Po, po, në që mërë dojë në ty? Që, s'ajmë mora patentin. Ale, po dalim në rrugë, kështu me patent. Me golf. Pe një ekim trenin. Do në me në zonë trenin. Golf treshi. I vetëmi tresh. Oshtë që mundet me ndalë trenin. Kur kushit s'mund me ndalë trenin. Vetëm golf treshi. E marim hazin edhe pikthejmë për të frym trenin direkt. Sa e mora patentin e shkela që i kine dojë tezen edhe dojë në shkela. Po s'ka dërt. Këtë gjoki. Po kjo GTI golf kjo duhet me shku edhe ma shumë. Gjip se s'po shkojnë që ka të shumë. Që kjo GTI. Bolkin e marim. Trenja je goti. Që tash u hup treni krejt, s'vjen heq. Da, që kjo është sendi ma i keqin gëto. Që hupin sendet. Hupi treni. Që treni. Që treni erë. Erë treni. Ku. Që na boni treni. Në rutulloj. Që ama të këshim që i ka bu treni golfit. Opet fiton golfi. Qërë që i ka bu, paket e ka bu e. Paket ma ka bu golf treshin. Po ndreshet, kë ndreshet. Me... Së pëthom që qëtu 60 euro me ndreshet to. Felne nuk pas kanë kërsit, veç u shtramnu. Pe, s'ka diku me... 1200 euro e reguloj krejt. Po i mranda, edhe po përshëndetim shumë më mërmenje se ka pëlqyë që kjo video. Hadi të arrejmë 30 share aty në Facebook. Edhe të mbrim, këshirim sa like a mundemi marrë këtë video.